Në qofë se i kam premtuar Allahut që nuk da bëj një gjunat të caktuar dhe e kam thyer premtimin. E para duhet pendosh se ke thyer premtimin. Ti me thyer premtimin tek një njeri është mëkat, e jo më të thyesh premtimin që i ka dhënë Zotit. Pra ke bë dy gabime. E para se po bën një mëkat që s'duhet bësh mëkat faktikisht, dhe e dyta se për këtë mëkat ti ke premtuar Zotit se s'do bësh, po e bën. Atëherë duhet që të pendosh dy fish. Pendim pse po bën mëkat dhe pendim pse ke thyer premtimin që i ka dhënë Allahut xhelaluhu.